Jam tu marrë abdes. A ban me fol, a ban me knu dinito, a ban nijetin me e bo, nijetin e namazit, tuvalet. Aty në Nijetin e abdesit, do me thonë. Mirë. E, vetë dëgjoni se këto janë këto pyetje me vend, a? Tuvaleti tash Qashtu o moda, rregulli, do me thonë edhe nevojtore ose WC-ja dhe si ta quajmë vendi për t'u pastru kupatilla, janë bashkë. Para se me hi në atë vend, se ai vend o bashkë, nuk mundesh ti kur të hish atje unë me nijet e kum da. Shtej, njënën kam këtu, pak një gisht ka ardhur ku i je shtej? A në tuvalet a në kupatill, se një down këto. Do para se me hi, Duhesh me thonë Allahumme inni eudhu bike min el khubthi wal khabaith, o Zot më mbroj nga xhinët femra dhe meshkuj. Shqip, nëse s'e di arabisht, o Zot, më mbroj nga xhinët meshkuj dhe femra. Sepse në tuvalet kupatill osht vendi i papastërtisë, apo? Edhe pse te ne mundohen lloj lloj te pika këto gratë me bo me i lanë të fikin, sa te pikin e sa senin e blejnë, thotë Për shembull, shkojnë me ble kur të vinë për me hangë 1000 dinar e për me i pastru këto punë ka 10000 dinar. Mos e ku shkon paret. Që nëpër kupatilla në shkojnë paret. Puno, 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 ne tu i pastru ato. Po miro, po pastërtien e do feja islame dhe thot et taharetu nisful iman edhe pse nuk është hadith, thuhet se nuk është hadith. Domethonë, pa pastërtia o gjysma e imanit. Kur të hish, duhesh me e bon, para se me hi, edhe në qoftë se... Pastërtia, a pa pastërtia, thash, u bon. Jam habit edhe unë, jam thaka pak. Mos e me Turqelikut kesh punë, kur gjanë s'jam habit unë, se si më duket si Erdogani me m'dal para, he, mashallah. Do me thonë, pa, pa, pa pastërtia jo, por pastërtia është gjysma e imanit. Musliman duhet me qenë i pastër. Kur të hish mrena e ban nijet, me marrë abdes e mu pastru pi xhunubllëkët nëse je xhunup, krejt nijetet i ban, ama jo, kur të hish aty, plus to nevojtoret, si kanë, si i thonë tash nevojtore, WC franceze, apo? Jo be këto që, që janë ulës aty, edhe janë nisë dhe një kajnk, dhe njoni mundet se me leju dhe një lahije, me janë nisë me klojë, he, kjo e ndalume, harama. Nuk ban me fol. Do me thonë njeriun, kur t'hin kupatill dhe nevojtore, nuk ban me fol. Përpos se e ban atë duan që e përmenda hin, edhe pastaj në që, me një, se nijeti nuk ka nevojë dhe mu thonë, e kom bon nijet me marrë abdes, në filan kupatillën, në filan shpijën, me shku me e fal namazin, në filan xhamin, se ka një, një lloj medhhebi, po edhe te shafitë është, për shembull, kur ta bësh nijetin namazit edhe përmend edhe filan imamin. E njoni tha në Medinë një profesor na tregoi ke tha unë u lidh Allahu Ekber, a ja ka nis nevejtu en usallije salatu për shembull salatul ishai khalfel imam si kujtojke emni. Emni imamit si kujtojke. Për shembull Hudhejfi. Ose, e, si kujtojke, si kujtojke, thot, tre herë, kështë e prish namaz, të i thëmë, o, Hudhejfi, jo. A do, se ka lloj, lloj, do me thonë, shkolla juridike, mirë po qëllimi nijeti bëhet me zemër. Unë e kom bo nijetin me shku në xhami, mu falë për hir të Allahut. E ti e ke bo nijetin me ardhë në xhami, mu falë për inatit tem. Edhe kjo mundet me të, e kom bo nijet mu falë për hir të Allahut, a me zemër e ki ndryshe nijetin. Ti në qoftë se e ki nijetin e mirë me zemër dhe me e gabu me gjuhë nuk prish punë. Ama në qoftë se e ke nijetin e keq me zemër, o zbukuroje sa të dush. Nuk nuk pi ujë. Haxhi Mefaili o këtu? Jo. E Haxhi Mefaili na ka lënë këtë fjalë nuk pi ujë, Allahu e shpërbleftë.